Terori i Serbisë pushtuese mbi shqiptarët në periudhën 1844-1999 i autorit Nusret Plano promovua edhe në Shkup, duke folur për të vepër antologjike ku fotografit dëshmojnë krimin dhe gjenocidin serb, autori Plana theksoi se pasi të shihen këto fotografi, lexuesi do të bindet se serbët kanë urrejtje patologjike ndaj shqiptarëve. Fatkeqësisht realiteti i këtij libri ka këtë përmbajtje. Burra të vrarë, të rrahur e të poshtruar para familjeve të tyre, nxënës të helmuar, vajza të dhunuar e të masakruar, fëmijë të therrur e të vrarë pas shpine, gra shtatë zëna, pleqe plakat masakruar, djegje shqiptarve për shëgjalli. Ato që shihen në këtë libër janë akuza më e fort ndaj masakrës ndër njërzore, e njashme me martirizimin krishterorë. Drejtori i Institutit Albanologjik në Shkup, Shefqet Zekolli, theksoi se kjo vepër lexuesve ofron dëshmi për krimet e pushtetit serb gjatë periudhës 150 vjeçare. Libri i Zotit Plana është vepër e parë që promovohet në librarinë e Çarshisë së Vjetër në Shkup.